Dashurinë e tij të hershme me veprën e Kadares, drejtori i ansamblit Gerti Druga e sjell në një shfaqje pa gëzuar me emrin Sokaku i Tmarrëve. Fjala shkruar i ka lënë vendin timbrit muzikor, vokalit e mbi të gjitha valleve. Personazhet e Kadares të kronikë në Gur janë fantastik. Kanë frymzuar. Dhe pikërisht prania e këtyre personazheve më ka bërë që ti jap një ndjesi, ndoshta që e gjitha kjo të përkthehet pasaj në një formacion të plot të ansamblit kombëtar këngë dhe valleve. Druga me këtë shfaqje përmbus ciklin njerëzor. Gjithçka nis me pleqërinë. Çuditë e kapë kaq shpejt, domethënë, megjithatë ishte një e menduar në fakt si një lloj retrospektive që do dalish shumë edhe më pastër dhe më kthjellë si koncept pas në momentin kur do dalish shfaqja në fund. Janë tre filozofi kryesore që unë jam bazuar pasaj te Kadareja si filozofi të Kadares në përgjithësi, jo vetëm të librit Kronikë në Gur, që janë Kiameti, koncepti i të vjetrësit lashtë si arkaike. Pjesa e dytë e groteskës pastaj, që është momenti ironik, momenti i plakave shumë elegante dhe shumë shqimtare, po e quaj të jugut. Edhe pjesa e tretë pastaj është Bollaku, filozofia e Bollakut, e cila pa diskutim që do ketë konceptin e dasmës së madhe, një dasmë të jugut. Ai pranon se është një punim mbi muzikën. Thelbin e muzikës nuk është se mund të kriosh nga e para, sot muzikën e popullit tënd. Kështu që kur them muzikë mbi muzikë, do të thotë që është një riponim i në total i të gjithës, ka patjetër materiale që janë të shkruar enkas dhe që janë për herë të parë. Që do të dëgjohen, që do jenë pjesa e Kabase dhe Mezare Trëndafile, të e dikuan dhe nga fundi shfaqjes Dashuria Idili Dashurisë midis të dyve. Ka momente qofte valli e pianikut që ju, është që ne kemi qëtër valli e mëngjesit, në fakt, është më tepër lidhër me mëngjesin, sësa me... Edhe ajo është, edhe ajo hynë në pjesën e krimtaris, po themi që është në krimtari më originale. Në premierën Sokaku i Tmarrëve, ka edhe surpriza. Ishë ndo njerë besu në ansambl, si është kjo emocion? Është drejt që nuk kam qenë në ansambël asnjëherë, por kam kënduar muzikë popullore përpara se të filloja operën. Është një ndjesi shumë e bukur të këndosh melodinë muzikore që i rritur, folklorin shqiptar, këngët e jugut. Do jetë një aktivitet jashtëzakonisht i bukur. E bukur se je dhe me vëllain tënd. Besoj se ky të mësoj shumë ty. Jo, nuk është e vërtetë sepse vllai vjen nga një eksperiencë jashtëzakonisht madhe dhe nga muzika popullore. Ishe ti më mirë në aspektin e muzikës popullore se Armand? Nuk e di, se besoj ta ndaj dot, po unë më shumë jam marrë në muzikën polifonike, në ansambl, gjithsesi dhe në materialet korale të ansamblit. Edhe inshallah shpresojmë vazhdojmë. Është bukur kur jeni të dy bashkë? Shumë bukur. Është shumë bukur sepse është një ndjesi e veçantë kur dy vëllezër këndojnë bashkë. Unë do ta falenderoj vllain Mondin sepse bën një hedhje të zërit shumë bukur në një karakter shumë bukur. Ka marrë një eksperiencë shumë bukur nga Gramozi, që ka një jetë tërë që Gramoz Gurba, që ka një jetë tërë që merret me ansamblin dhe po rrit brezat rinj duke i edukuar me muzikën popullore, që fal tij dhe punës tij nuk duhet që muzika jon folklorike të devijojë në rrugë të ndryshme. Një prej koreografëve të pjesëve, Genc Kastrati, pranon vështirësinë e konceptimit të valleve. Nga vështirësit ishe sepse duhet ishim dhe në një zonë të kufizuar, pra duhet mërnim melodi, pra jo vetëm gjërkasën, duhet përmetin dhe, por nuk duhet shkonim më tutje, pra duhet kufizohenim dhe duhet njëkosisht të ndiqnim një logik të shfaqes që e gjitha vjente si një retrospektiv. Një pjesë e balerinëve klasik janë bashkuar pëlltarëve të ansamblit. Ne duhet i përshtatemi më shumë karakterit popullor. Pra ata ka qenë një sfidë dhe por vërtet kanë qenë shumë të vëmendshëm dhe vërtet shumë të mrekullueshëm me këtë rast edhe i falenderoj pasi kanë qenë shumë bashkëpunues dhe mendoj që ja kanë arritur dhe ata për të qenë pjesë e karakterit kombëtar. Shfaqja fillimisht
nis në datën 19 në familjet e vjetra të Gjirokastrës, të cilat kanë mbaj gjallë muzikën polifonike. Më datën 19 ne jemi në shtëpinë e Skëndulatëve me një nga familjet më të rëndësishme në Gjirokastër, Roland Cenko dhe Cenkollarët përgjithësi. Të dy familjeve të tjera të rëndësishme që janë familja Lela me përfaqësues Fatmir Lelën në baglama edhe në instrumente të tjera popullore të karakterit. Dhe pastaj familja e dytë janë Arjan Sheo nga Gjirokastër. Të tre këta janë pjesë e Sokakut. Ndërkohë që premiera Sokakut Marve do të mbahet me 21 korrik në Odeonin Bashkëtia e Teqes në Gjirokastër. Artistët dëshirojnë që pjesë e kësaj shfaqje të jetë si spektator edhe shkrimtar i madh Ismail Kadare.